Bismillahirrahmanirrahim. Të dashur motra dhe vëllezër, nesër me lenë e Zotit do të festojmë Kurban Bajramin, festën që simbolizon sakrificën dhe bindjen e njeriu ndaj Zotit dhe mëshirën e pamat që Krijuesi ka për krijesën e tij më të lartë, që është njeriu. Kurbani është një festë në të cilën në çdo zemër e vatër duhet të hyjë gëzimi, dora e solidaritetit dhe përkrahjes. Kjo fest është festa e ngjalljes së shpresës dhe optimizmit për të vazhduar me këmbgulje besnikrinë ndaj Zotit të gjithësisë. Sa i është falës i madh, mëshirues i pakufishëm. Të dashur motra dhe vëllezër, Kurban Bajrami është fest edhe për haxhit. Miliona besimtarve nga e gjithë bota, të cilët po kryejnë haxhin, ku janë bashkuar qindra besimtarë nga Shqipëria, e ne lutemi që aty e të pranohet haxhi e të kthehen të gjithë të falur e të pastruar nga mëkatet. Të dashur shqiptar, më lejoni që në emrin tim dhe të komunitetit musliman të Shqipërisë t'ju përcjell urimet më të përzemërta me rastin e festës së madhe të Kurban Bajramit, paçi gëzime në familjet tuaja. Zoti i madhërisëm na dhënë begati e mirësi për kombin ton. Zoti u dhënë paqe të gjithë besimtarve në mbar botën gëzuar.